Përshëndetje nga Armandi dhe Astriti, dy bashkëthemeluesit e Real Deal Properties, në episodin e parë të një emisioni me shumë episode që kemi në plan të bëjmë për të kthyer përgjigje çdo kujt në Shqipëri dhe në shqiptari mbi pronat. Përshëndetje të gjithëve. Ky episod do filloj me disa pyetje që ne kemi marrë kohët e fundit nga ndjekësit tanë në Facebook apo Instagram dhe do ta zhvillojmë në mënyrë të tillë që gjithkush që ka për të blerë apo përshitur një shtëpi apo edhe një pronë, më tej se një shtëpi, le të themi top, godin, çfarë do lloj gjë rreth pronash, t'i ndihmojmë me pyetje dhe përgjigje të sakta në mënyrë që të marrin vendimin e duhur. Sot do fillojmë me disa pyetje që kemi marrë së voni dhe pyetja e parë fillon nga Gimi. Emrat në Facebook janë pak të çuditshëm, po është okay. Ju lutem desha të di, thot Gimi, sa është çmimi mbrapa pasticeri Florës? Pallati i vjetër. Pallati i vjetër, po, se atëherë, sigurisht vendodhja e pronës është e rëndësishme dhe jep rëndësi çmimit pra. Por nuk është e vetmja, nuk është vetëm vendodhja. Në atë zonë është shumë afër qendrës së qytetit, ka shumë kërkesë mendoj unë për qira. Okej. Dhe mund të jetë për investim e mirë. Varet vetëm nëse çfarë kati është prona, se ne nuk e kemi këtu katin. Okej, kati nuk e kemi. Ti e ke fjalën kati 5. Nëse është kati 4, kati 5, jo, nuk është komode për të jetuar. Okej, do të ngjitur në kam. Do ngjitur, do ngjisësh, nuk e di unë, ujin, spesën, etj. Pra është pak e lodhshme. Ose karrocën me kalaman. Ose çiftet e reja. Pra, le të themi që ngushtohet shumë rrezë atyre që do e përdorin. Se do ta përdorin vetëm le të themi mosha e mesme, të cilët i kanë rritë fëmijë ose s'kan fëmijë akoma. Okay. Po çiftet që s'kan fëmijë do bëjnë fëmijë. Mosha vjetër pastaj fillojnë lodhet. Pra 4 dhe 5. Pra kjo është ajo që është minus te ndërtimet e vjetra pashës. Dhe unë mendoj nga dhënat që kemi ne, mendoj që aty shitet rreth 1000 euro metri katror. Kështu një vlerësim i përcipër, se nuk e dim, pastaj varet nga investimi që është bërë pronë, vendodhja, kati shumë e rëndësishme etj. Okej, them që jam dakord, për ndryshe do të kisha kundërshtuar. Unë personalisht, siç e them në fillim, i konsideroj pallatet e vjetra të kohës komunizmit vetëm po ti kem vendodhje qendrore për investim për qira, për banim do ta mendoja, po 1000 euro metri katror dhe mua duket arsyeshme. Pyetja e dytë vjen nga Roland Shara Vlor, besoj se është VL. Kush është investim më i mirë, blerja një apartamenti 2+1 120 metra katror, apo blerja një toke 400-500 metra katror dhe ndërtimi një shtëpie private 120-130 metra katror mbi të? Zona tregu elektrik, thot Rolandi, si e mendon atë? Atëherë, përshëndetje Roland. Mendoj që janë dy, pra unë nuk i fus të dyja te pjesa e investimit, sepse e imagjinoj që dera një toke për ndërtuar, ndërtohet një shtëpi për të jetuar vet. Okej. Pra që është, me thënë drejt, do më pëlqen edhe më shumë, sepse ka privatësinë, ka komoditetin, sigurinë tani se e bën si dush vetë, ndërtohet etj. Dhe nuk e fus shumë te investimi. Ndërsa apartamentin po. Apartamenti është më kollaj, le të themi, i shfrytzueshëm. Pra unë investim quaj diçka që të sjell të ardhura. Ndërsa shtëpia private nuk të sjell të ardhura. Okej, ti e gëzon, jeton vet, është komode etj, po nuk e shoh si investim. Dhe me thënë drejtën do isha shumë te apartamentet. Për investim. Për investim sepse jepin lehtësisht me qira, ku ti vjel të ardhura për çdo muaj, dhe natyrshëm i rritet dhe vlera, pra e blejme një çmim sot dhe mas disa vitesh ajo rritet, sepse dhe zona është goxha e mirë te zona tregut elektrik, edhe i rritet vlera, pra investimi këtë sens ka për ne që kemi këtë profesion. Okej. Në 3 vitet e fundit, Real Deal Properties ka shitur mbi 300 apartamente. Brenda kompanisë unë mbuloj marketingun, Astriti mbulon shitjet dhe i kemi parë të gjitha kombinacionet e ndryshme të pronave. Ndaj opinionet që japim jo vetëm nga mendimet tona, po dhe nga përvojat që kemi kaluar këto vite. Vazhdojmë me pyetjen tjetër. Kam një apartament në Tiranë pa hipotekë, është i ndërtuar në vitin 2008. Desha të dija procedurat për hipotekimin. An Abla, kështu është emri. Okej. Po ju jap një informacion të përgjithshëm sepse nuk jemi, le të themi, ekspert që merremi. Por kemi pas shumë raste ku jemi interesuar dhe kemi shku dhe në bashki dhe te aloizmi. Në këto raste, ku
ka disa ndërtesa, disa pallate, zona në Tiranë që vujnë nga ky problem. Pra shumë klientët tanë na kanë thënë që i kanë prona pa hipotekë, zgjidhen në këtë formë. Në fakt pritet të dalë një ligj ku do legalizohen të gjitha. Nuk është miratuar, e kam lexuar para disa muajsh. Sot zgjidhet duke u drejtuar në bashki dhe në aloizëm. Në rast kur ndërtuesi është akoma, kompania ndërtimit është akoma në aktivitet, legalizimi ose rregullimi i dokumentave hipotekës për apartamentet bëhet duke u lidhur me ndërtuesin, pra bin dakord të gjithë banorët dhe me anë të ndërtuesit bëhet kërkesa në bashki dhe në aloizëm. Në rastet kur, dhe kjo ndodh shpesh, kur ndërtuesi nuk është, kompania ka falimentuar, ka mbyllur, ka ikur etj, dhe ky është rast që i dhimbshëm, e themi në Shqipëri, duhet banorët të bashkohen bashkë, të firmosin të gjithë, të lidhen, të koordinohen nëpërmjet administratorit dhe të bëjnë kërkesën në bashki dhe në aloizëm. Këtu bëhet fjalë për pagesën e taksave. Pra e gjithë sipërfaqe janë taksat që nuk janë paguar. Nuk janë paguar taksat, ose ndërtuesi ka bërë shkelje, ka bërë dykate më tepër etj dhe ka prapë për pagesa. Ose s'ka bërë kontratë shkëmbimi me pronarët e tokës. Ose ka ato. Po ato zakonisht shkojnë në gjykat, ato raste, por duhet me pagu pronarët e tokës pastaj, është tjetër. Edhe kur nuk kanë, kemi pas raste kur nuk janë marrë vesh me pronarët e tokës, në fakt hipoteka ju ka dalë banorëve. Por aty është ndërtuesi ose kompania ndërtimit në proces gjyqësor me pronarët e tokës. Ose mund t'ja dëmshpërblej shteti me çmim. Okej. Vazhdo me pyetjen tjetër. Romeo Nazarko, apo pastrohen paratë e pista në Tiranë? Këtë pyetje e hasin lart e poshtë çdo ditë. Unë do jap opinionin tim edhe Astritit vetin, megjithëse nuk na ndryshojnë shumë opinionet. Romeo, me thënë të drejtën, shumica absolute e klientëve që vinë tek ne janë njerëz të thjeshtë që kanë për të shitur apo për të blerë një shtëpi. Nuk e përjashtoj që mund të kalojë edhe ndonjë person që ndoshta si ka 100% lekëve të rregullt, apo ne nuk kemi mekanizma për të kuptuar se si i kanë gjetur lekët njerëzit. Pra, ne na vijnë klientë do të blej shtëpi dhe kaq, ose do të shesi shtëpi. Nuk hyn në të thella me i gjetë se ku i kanë marrë lekët. Por nga përvoja jonë në agjencitë imobiliare vijnë kryesisht njerëz të thjeshtë. Në kanale tjera në industrinë e ndërtimit nuk ta them dot se realisht nuk e dim. Gjithsesi, Shqipëria është treg i keshit dhe në të gjitha ekonomitë ku ka shumë kesh, pra transaksionet bëhen me kesh dhe më pak me bankë, gjithmonë ekziston risku i pastrimit parave. Ne si jemi ekspertët e asaj pune dhe s'di çfarë them tepër. Unë ndoshta edhe mund të ekzistoj, po nuk jemi ndjeni kësaj gjë, me thënë drejtën sinqerisht. Kryesisht e ne vim familjarët, vin njerëzit që duhet të ndrojnë shtëpi, pra do të shesin shtëpinë që kanë, do blejnë një tjetër etj. Nuk vin, te ne nuk vin, pra nuk ofrohen këto njerëz, nuk kanë nevojë për shërbimin tonë. Nëse ekziston, nuk jemi ndjeni për këtë pjesë. Së është linja jonë. Olsi Marko. Pse një hyrje në Tiranë bën 150.000 euro, ndërkohë që rroga është 250 euro, dhe në Athinë bën 75.000 euro, ndërkohë që rroga është 900 euro. Çfarë është ky lloj çrregullimi këtu në këtë tregun? Është pyetje pak, ku diun, përzierje ekonomike, politike, gjeografike. Po ta përkthejmë pyetjen në terma më kështu praktik. Po, më të thjeshta. Si ka mundësi që çmimet janë kaq të larta në Tiranë kur pagat janë të ulta? Ky është thelbi i pyetjes. Unë kam një mendim për të, kam një përgjigje. Mendoj që çmimin e vendos gjithmonë kërkesa e tregut. Tregu, po. Pra për çdo lloj produkti, jo vetëm për apartamentet, por për telefonin për shembull. Të çmime ka vendos ai që e ka prodhu, ka bërë një analizë tregu, ka studiu tregun dhe ka dalë me një çmim. Në këtë rast janë ndërtuesit që janë ata që udhëheqin në lidhje me çmimet dhe po flitet tu për, le të them, për ndërtimet e reja. Ndërtuesit, kompanitë e ndërtimit, para se të bëjnë ndërtimin, unë mendoj që bëjnë një analizë tregu, shohin çfarë kërkese ka për blerje nga tregu. Dhe me qenë fare të thjesht, mendoj që përderisa ata dalin me ato çmim, do të thotë që ata shesin. Do të thotë që ka kërkesë për blerje. Ndoshta shesin avash, por ama shesin. Dhe po t'ishte e kundërta që nuk ka kërkesa, do ta kishin ulur çmimin. Do ulin çmimin, do kishin nga Pra, pa ditë fare, pa bë llogari fare të komplikuara. Tregu, kërkesa e tregut e vendos çmimin, por për çdo lloj produkti, si edhe për bukën që blihet në dyqan. E vendos tregu.
Olsi, edhe një sugjerim të vogël nga ana ime në këtë drejtim. Ne shqiptarët jemi popull që kursejnë lek, pra edhe shqiptarët jemi i varfër kursejnë lek dhe kemi traditë shumë të fortë që të blejmë shtëpi. Jo të gjitha kulturat janë të tilla. Unë kam jetuar në Britaninë e Madhe sa kohë, aty ka njerëz që jetojnë me qera gjithë jetën, edhe në Amerikë po ashtu. Ne kemi kulturën e blerjes shtëpisë dhe të gjitha kursimet e shqiptarëve, pjesa më e madhe e kursimeve të shqiptarëve shkon te shtëpia. Prandaj mendoj që është edhe ky mos rakordim mes rrogave tona dhe edhe çmimit të shtëpive. Vim tek pyetja tjetër, Klau 947, nuk e di kush është Klau, po cilat janë disa nga zonat që mund të blejmë një apartament dhe ta lëmë me qera? Çfarë sugjeron ti? Atëherë, le të themi që janë disa zona, nuk është vetëm një zonë që mund të bëhet. I gjithë qyteti i Tiranës është, flas për në Shqipëri, është interesant për të investuar në imobiliare, sepse ka shumë kërkesë tregu dhe për qira. Si mund të llogaritet? Mund të llogaritet për zonat ku janë studentët. Pra, janë qerat që të ulta aty. Janë të ulta, por ka dhe universitete dhe që ka studentë huaj, ka universitete privat ku mundësitë e studentëve për të paguar një qira janë më të larta, pra se janë shtresat. Varet nga shtresat. Dhe do sugjeroja, duke filluar nga qendra, që ka kërkesë më të madhe dhe çmimet e qiras janë më të larta, por sigurisht dhe çmimi i berës së apartamentit është goxha i lartë dhe duhet të jetë një raport çmim dhe vlerë qiraje. Janë zona në zhvillim, mund të themi dhe zona Astirit, e gjithë... Astiri kohët e fundit kanë vënë ka shumë kërkesë për qira. Shumë kërkesë, sepse në krahasim me zona tjera, çmimi i qiras është më i ulët, zona është rregulluar goxha infrastruktura, ka apartamentet kushtojnë më lirë se sa zonat e tjera të Tiranës, po e gjithë zona periferike, është e gjithë Tirana, le të themi, ku mund të investohet. Do të sugjeroja që të investohet në një ndërtesë të re, sepse është më komode, ka më pak risk, sido që ndodhen çmimet e tregut, njerëzit do shkojnë të rinë aty te pallati i ri, se është më komod se sa të rinë te pallati i vjetër etj. Don Bosco, në kohën kur unë e ti filluam këtë punë shumë vite përpara, Don Bosco çuditërisht kishte çmime të larta të qiras nga italianat e zonës së Shqipërisë. Ku t'ja priste mendja që Don Bosco do ishte zonë e kërkuar për qiran. Që atëherë edhe sot vazhdon të ketë kërkesë. Edhe kështu pa u ngju fare, pa hiç fare, si qetësi. Shpitjeve shikollaj me qira. Astirin e shoh nga kërkimet që shoh në internet. Ali Demin kanë vëre ka kërkesë për qira, më kishte shkuar mend që mund kishte Ali Demin. Ndoshta është zona afër, le të themi, afër universitetit andaj. Po është afër universitetit. Tirana është goxha e shtrirë, është qytet i madh. Të gjithë rrethet, pra synojnë të vinë në Tiranë. Me shkun është qeveria në Tiranë, është ministria, janë institucionet, janë gjithë investimet. Dhe është kryeqyteti. Kuptohet që do ketë gjithmonë kërkesë. Një sugjerim të vogël, përpiqu të blesh diçka që jepet me qira deri në 400-450 euro, mos ec më lart se bëhet pak e vështirë për t'i dhënë apartamentet me qira mbi 500 euro. Pra apartamentet me qira 700, 1000 apo 1500 euro janë shumë të vështira për t'u dhënë. Kështu që blije diçka që mund ta japësh me qira 300-350 deri në 450 euro. Që do dali pak nga qendra, le të themi. Do dali pak nga qendra. Qendra është e shtrenjtë, por nuk është se ka vaj shumë të huaj kërkesë të fortë. Është mirë të rish në një diapazon çmimi që e pranon tregu shqiptar. Jetë më i sigurt investimi, po. Aurel Malaj, cili apartament ka vlerë më të lartë, një 3+1 104 m2 apo një 2+1 115 m2? Duke nis nga sipërfaqja do të thoja 2+1, sepse zakonisht sidomos ndërtuesat shesin me metër katror. Pra shesin kaq euro për metër katror. Nëse e kuptoj unë pyetjen drejt, këtu është ideja, do blesh një 2+1 me shumë metra apo një 3+1 me më pak metra? Ti ta bëjmë përgjithshme, thuj. Po t'i jap një përgjigje, po varet, zakonisht varet edhe nga familja që do e blej. Sigurisht që një dhomë më tepër i bën komod të gjithëve. Se mund, edhe nëse nuk duhet, mund ta bësh zyrë, mund ta përdorësh për çfarë të dush ti. Dhe jam pak i kondicionuar se do doja vetë 3+1. Si parim, sa më shumë dhoma. Në të njëjtën sipërfaqe mirë është të kesh më shumë. Por nuk është e njëjta, prandaj thashëm se është pyetje pak me. Mirë, s'është e njëjta sipërfaqe. Traboketo i them, është si kurth pyetja. Pra duke qenë se është 150 metra 2+1, thash,
Si vlerë në monedhë ka më vlerë, pra është më shtret 115 metra. Pa diskutim, e zëmë se njëtin pallat, njëri është 104 metra katror dhe tjetri 115 metra, sigurisht që është më shtret 115 metra, sepse e bëjnë 3+1 dhe atë tjetrin, dhe metrat i ke. Kjo është e garantuar. Komoditeti me pas 3 dhoma gjumi, apo 2 dhoma gjumi, pastaj normali që një dhomë tepër është më komode. Është më praktike. Mund ta përdorësh për shumë lloj punësh, përveç se ka njerëz që duan një 2+1 të madh, se kanë një fëmijë bie. Fjala një dhomë për çiftin, një dhomë për fëmijën, nuk ka nevojë për 3+1 dhe duan 2+1 të madh, po rrallë shumica preferojnë një dhomë tepër. Okej. Pyetje nga Pari Sejda Hysenllari. Thot kur apartamenti, po e them unë se është i shkruar në mënyrën e vet, bëhet fjalë për rastet kur një pronar do të qesi apartamenti, në fakt e ka me kredi në një bankë. Si vazhdon procedura në këtë rast? Pra, ti do të qesësh një apartament dhe ke të bllokuar me kredi në një bankë, unë do ta blej dhe do marr kredi në një bankë tjetër. Po, mund ta them rastin, e zëm se shes apartamentin tim, në fakt unë jam me kredi që kam blej shtëpinë, është ideale. Pra unë e kam lënë garanci, banka është pjesërisht ose pronare e apartamentit tim dhe unë du të shes. Në këtë rast, jemi 2 pronarë në apartament. Jam unë, Astriti, dhe është dhe banka. Kështu që do merret leja të dyve për të shikë. Unë jam dakord, por do të marrë leje bankës e cila... Aprovimi. Bëhet një kërkesë në bankën në të cilët unë kam kredin, që kam lënë garanci apartamentin, për ta shitur. Dhe banka më jep një përgjigje, më lidhet komiteti, më lidhet komisioni, më lidhen nuk e di ato të riskut të bankës dhe ne japin një përgjigje. Momentin që ato japin përgjigjen dhe normalisht përgjigja është po, sepse mund ta shesësh, nuk ka mundësi që mund të mos ta shesësh, me fjalë. Shitet, bëhet procedura lehtësisht. Çohen dokumentat te banka e cila do marrë kredi personi tjetër. Bëhet një analizë nga banka. Është një proces i gjatë, pra. Rruga para është marrësh leje te banka që ke kredin, pastaj bëhet kontrata ku banka e cila është pronare e apartamentit vendos shifrën se sa duhet të rimborsojmë, plus komisione, interese etj. Dhe bëhet një kontratë te noteri ku aprovohet nga banka dhe procedohet. Pra. Pastaj kalimet e lekëve i bën noteri. Pra kur vjen nga banka ime lekët tek noteri, fillon dhe i ndan pjesën e vet pronarit dhe bankës. Banka e cakton eksakt në momentin e firmosjes së kontratës se sa është borxhi kundrejt bankës. Bën llogaritë e veta eksakte, thon, ku di unë, 50.000 euro apartamenti plus interese plus mbyllje e kreditës para kohe, kanë ato të vetat, komisionet e veta banka. Dhe pjesa që ngelet i jepet pronarit. Është një procedurë që bëhet shumë lehtësisisht. Një pyetje tjetër që vjen nga Eriona Dervishi. Pyetjen po e rifrazoj, thot pse u dashka mbledh apartamentet vetëm me llogari bankare, thot, ndërkohë që bankat mezi ti lëshojnë lekët, bëhet fjalë kur ti kërkon lekët kesh bankave dhe jo kur ke për të bërë transferta zyrtare. Kjo ka ardhur pas një video që kemi bërë kur themi blerje apartamenti me kesh, kemi fjalën që janë kesh në bankë dhe jo kesh në çantë. Dhe pyetja është pse duhet kalojmë detyrimisht përmes bankës dhe mos të shkojmë bie fjala me lekët në dorë tek noteri. Po le të themi është ligj që transaksionet deri në një shifër nuk bëhen dot me kesh. Është miratu ligji për atë punë. Dhe është dhe siguri për personat që bëjnë transaksionin. Pra, kjo e dyta është më e rëndësishme mendoj unë për të dy palët, dhe për atë që ble dhe për atë që shet. Sepse kalojnë nëpërmjet sistemit bankar, është një siguri, përveç se noteri i cili bën kalimin e fondeve, është edhe banka e cila sigurohet që u krye transaksioni, pra si funksionon te noteri. Te noteri paraqiten palët dhe bëhet kontrata shitblerjes. Ai që do blej depoziton gjithë shumën në llogarinë e noterit, i cili ka një llogari vetëm për transaksione shitblerje pronash të paluajtshme. Aplikohet një hipotekë për procesin e ndrimit të pronësisë. Pra që do kaloj prona nga emri i atij që shet në emrin e atij që ble, i cili ka depozituar lekët. Momentin që vjen certifikata pronësisë dhe vjen prapë te noteri në emër të atij që blen, atëherë pasi e vërteton noteri, paraqitet pranë bankës, çon një kopje të certifikatës
dhe kontratën e çon te banka dhe i thotë të bësh kalimin e këtyre fondeve nga llogaria ime te llogaria e personit që ka shit apartamentin. Dhe banka i thotë, po kush e ka shit apartamentin? Mund të shoh një dokument dhe i jep kontratën dhe certifikatën e pronësisë. Pasi sigurohet dhe banka që ti ke marrë pronën që ke ble, atëherë bën kalimin e lekëve. Pra është çështje sigurie dhe mendoj që është shumë komode për të dyja palët. Dhe për palën shitse sigurisht e cila i ka lekët aty nëse pala blerse nuk e di, nuk i miratohet kredia, kthehet pronar prap etj. Përpara shumë vitesh, Pavlina ka pasur, më fal, jo, ku të po e ktheni përgjigjen, mirë kam, Pavlina se ngatroi. Ka një pyetje tjetër Eriona. Jo, është Eriona. Eriona ka një pyetje tjetër që mos ta kalojmë dhe dyshin. Okej, do e prekim dhe atë. Përpara shumë vitesh, shitja e një apartamenti ishte e komplikuar. Sot procesi është shumë i qartë dhe i sigurt edhe për palën që shet, edhe për palën që blet. Dhe detyrimisht duhet kalojmë përmes sistemit bankar, se po shkëmbyem lek në përduar, njerëz të ndryshëm blerësi, shitsi, ekziston risku për të ndodhur probleme, kështu që jemi shumë herë më të sigurt me sistemin bankar. Kush ishte pyetja e dytë? Pyetja e dytë është pasi merret një apartament, pasi bëhet një kontratë shitje, mendojmë për sa kohë del hipoteka. Do jetë pyetja. Pra, pasi bëhet kontrata për sa kohë del hipoteka. Janë procedura, po përgjigjem. Janë procedura standarde, afate standarde, rreth 2 ose 3 javë me afatet që ka caktu hipoteka, pastaj rrim rreth këtij afati. Është procedurë sepse vërtetohet nga hipoteka, nga specialistët e hipotekës, vendodhja, harta treguese, gjitha ato elementet e sigurisë që duhet atyre dhe atëherë del certifikata pronësisë. 2-3 javë. 2-3 javë, le të themi. Okej. Dhe pyetjen e fundit e kemi nga Pavlina Demiraj Pashaj. Thot kemi një dyqan në Vlorë, janë emigrant, kemi dyqan në Vlorë, thotë si mund ta shesim. Përshëndetje. Desha t'ju pyes nëse e keni nxjerrë në shitje, pra e keni le të themi e keni reklamuar, e keni thënë dikujt që e shihni dyqanin? Gjëja e parë. Është elementare dhe unë kam eksperiencë personale se kam një pronë të cilën du ta shes, po se kam nxjerrë shitje fare dhe pres që ta shes. Kudo që t'jetë vendodhja, unë sugjeroj që të vendoset një tabel. Okej. Dyqanet ecën tabela në për dyqanet. Sepse dyqanet kalojnë njerëzit e tjerë. Po, kanë trafik, shikojnë njerëzit rrugës. Do sugjeroja këtë pjesën, pra që të vendoset një tabel të reklamohet nëpër portalet që reklamojnë pronat palujshme, të çohet në disa agjenci në Vlorë ku t'i lidh detyra agjencisë që ta shesi. Pra nuk shoh në rrugë tjetër. Nuk ka rrugë tjetër dhe unë mendoj që duhen ndërmarrë ca aksione. Për ata që janë emigrant, do është pak më e vështirë sepse nuk janë këtu në këtë moment, po që të ndodhi diçka duhet ndërmarrë veprime. Dhe veprimet janë ato, një tabel tek xhami, në fotografimi pronës, përshkrimit saj, hedhje në disa portale, angazhimi një apo më shumë agjensive profesionale që pronën ta shohin sa më shumë njerëz. Pra, të ekspozohet aty në treg dhe tregu pastaj i vendos çmimin pronës. Dhe një sugjerim, mos vendos çmim shumë të lartë. Problemi kryesor i pronave jo vetëm të emigrantëve, të gjithë shqiptarëve është që dalin në treg në çmim shumë të lartë, rrin shumë kohë në treg derisa ju mbushet mendja të vinë tek çmimi i tregut. Siç e tham dhe në fillim, po e themi dhe në fund, çmimi në shitje si një produkt i shtëpi apo çfarë do lloj qoftë, e vendos tregu. Ne kemi dëshirë ta shesim sa më shtrenjtë, por puna është që tregu vendos çmimet e veta. Kështu që Pavlina konsultohu dhe me agent imobiliar apo ekspert pronash për të vendosur një çmim realist pronës. Pra për të gjetur një çmim që mund ta doj tregu, duhet konsultohesh, sugjerimi jonë është konsultohesh me një agent imobiliar. Sepse ajo është treg, din sa janë çmimet, sa është kërkesa e blerësve dhe mos gabo çmimin se po gabove çmimin dhe nxjerr shumë të lartë çmimin do vonohet shumë shitja e apartamentit dhe rrezikon ta shesësh më lirë se sa vlen prona. Shumë e rëndësishme përcaktimi i çmimit dhe ajo përcaktimi i çmimit bëhet me një specialist, pra me një agent imobiliar. Okej.
Besoj kemi mbyllur të gjitha pyetjet që na kanë ardhur kësaj radhe. Në vimësi, në javët që vijnë, do vazhdojmë të kthejmë përgjigje çdo pyetje që ndjekësit ta në Facebook, Instagram apo kanale të tjera kanë, në mënyrë që siç thash, të marrin vendimin e dur kur blejnë apo shesin një shtëpi. Ju lutem na shkruani përmes emailit në adresën info@realdeal.al, na shkruani në Facebook, në Instagram, na telefononi, në çfarë do lloj mënyre, ndoshta është më mirë me ardhe dhe fizikisht te zyra jon. Patjetër. Presim edhe te zyra jon për një konsulencë falas. Me kënaqësi përgjigjemi gjitha pyetjeve për sa i përket pronave të paluajtshme. Okej. Nga Armandi dhe Astriti, shihemi së afërmi. Përshëndetje, mirupafshim.